Në kuadër të fushatës elektorale, sot të Vlora Qitaku, Blerta Deliu, Luljeta Veselaj Gutaj, Ymrane Fusha dhe Ujana Karahoda, sot në mbështetje të kandidatit të PDK-s Shaqir Totaj, kanë vizituar dyqane në rrugën Adem Jashari, ku edhe u njoftuan me sfidat e tyre. Veçant të jem në Prizren, në mbështetje të kandidatit të Partisë Demokratike të Kosovës, zotit Shaqir Totaj. Partia Demokratike e Kosovës beson që do të rikthehet fuqishëm në Prizren. Prizreni nuk u takon vetëm prizrenasve, Prizreni është I të gjithë neve, është kryeqyteti shpirtërori Kosovës, është kryeqyteti kulturori Kosovës, është vendi me të cilin jemi mburur vazhdimisht dhe vendi të cilit me 17 tetor do t'ja kthejmë dignitetin. Unë jam shumë krenare me zotin Totaj, me fushatën e qytetruar që ka bërë pa shantazhe, pa kërcënime, duke shpalosur ofertën dhe programin e ti. Qytetarët e Prizrenit e kam parë qeverisjen 4 vjeqare, apo ma mirë me thonë mungesën totale të menagjimit dhe qeverisjes, po sa qërish tani në kohë pandemie, ne takuam dhe bashkëbiseduam me shumë biznese, nuk u është dhe ndihma e nevojshme për të tejkaluar këtë fazë jo të lehtë të pandemis. Me këtë rast të Vlora Qitaku tha se sot jemi në mbështetje të Shaqir Totaj. Besojmë se kandidati ynë tashmë ka projektin më të mirin nga të gjithë, tha ajo. Dhe një ndër prioritetet kryesore të zotit Totaj do tjetë pikrisht mbështetja dhe fuqizimi I sektorit privat. E në këtë kontekst, mbështetja dhe fuqizimi I gruas. Grat e Prizrenit duhet adin që tek kryetari Totaj do t'a kenë një mbështetës të fort, heq flutrën e kemi këto dëshmitare. E kam thënë disa herë në për takime, po e them edhe këtu publikisht, as shtëpia nuk mbahet pa gra, as komuna nuk mbahet pa gra, as shteti nuk mbahet pa gra, as demokracia nuk funksionon pa gra. Dhe grave të Prizrenit u garantojmë përfaqësim të barabart në qeverisjen e Partisë Demokratike të Kosovës. Faleminderit shumë, ju prikmbar. Po kështu, ky ekip vizituan edhe qendrën tregtare Abi Qashia.